Kavaja voton më 7 maj zgjedhjen e kryetarit të ri të bashkisë. Në këtë ditë opozita ka paralajmëruar një protest kombëtare. Duke marrë shkas nga ky fakt, kryeministri Edi Rama tha se Partia Demokratike kërkon të ndalojë orën e Kavajës, siç bëri çerek shekulli më parë. Sot duan të rikthehen Kavajë. Dhe nuk duan të rikthehen në një karë për të gjykuar me votë nga populli i Kavajës. Po duan të rikthehen për të bllokuar rrugën e Kavajës drejt Tirënës. Duan të rikthehen për të ndaluar orën e Kavajës, siç e ndaluan për çerek shekulli. Gjatë takimit me votuesit e parë në këtë qytet, kreu i qeverisë tha se 18 qershori merr një rëndësi të veçantë për të ndarë një herë mirë Shqipërinë ku duam dhe asaj të çadrës. 18 qershori është një moment shumë i veçantë. Në 18 qershor vota ka një pesë shumë të madhe. Sepse ju e shikoni. Shqipëria, qeshini nga televizori, Shqipëria e partive politike, Shqipëria e politikanëve, përjeton sot një krizë që është në fakt kriza e një udhkryqi mes Shqipërisë që kishim, Shqipërisë ku duam na kthejnë ata të çadrës, dhe Shqipërisë që duam, Shqipërisë ku duam të shkojmë gjithë bashku. Rama tha se më 18 qershor do t'i jepet fund drejtësisë së kapur nga gjyqtarët e prokurorët e korruptuar, ndërsa ata që i mbështesin s'kan punë me socialistët e demokratët e ndershëm të këtij vendi.